pagan todo. Jasně to byl. Už se ty ho vlastně šalal, poněvadž je to týkant pak, kdy se na rolar to byl. قال لي دقيب هنا دبوس يا تيانو كليس Shikojnë kuajt me kaq interes. Tire këtë zotit fajve, të viti i majzë dhe ashtu bina njeri. Mirë atere, po e mbyllim të transmitim. Kalofshim mirë, mirë po afshim.